I bie që avokati i inceratorëve, që është avokati Berishës, që kanë konflikt interesi. Avokati i Mirbeqës, që është edhe avokati në çështjet e hapura ku juve jeni nën akuzë. Është i njëjti avokat. Ndaj, po e lejojmë avokatin, por ju mundet të mbroni kërkesat e avokatit që keni dhe avokatuajin. Do ishte e ndershme që juve të largoheshit fare nga kjo mbledhje. Patjetër, sigurisht për ju është mirë të largohemi gjithë, por ja që s'varet nga ju. Tani, ja që varet nga ne, sepse zoti Beqa i lejohet vetëm një deklaratë. Nëse ka diçka për të lexuar, ta lexoj. Zonja kryetare. PowerPoint nuk lejohet, e ka kërkuar dhe i zëvendës kryeministri, zoti Arben Ametaj, në komisionin për inceneratorët, ka kërkuar. Nuk e di. Dhe nuk është, ja po ja u them. Nuk e di. Është ka kërkuar dhe meqense nuk është e drejtë ligjore, nuk i është lejuar. Atëherë, sikundër është vepruar në çdo komision tjetër hetimor, do veprohet edhe në këtë komision. Zonja kryetare. Dhe për më tepër, i do t'i thoni avokatit tuaj, ju lutem, që ato shembujt ti marrin nga Shqipëria, mos ti marrin nga Amerika, ku nuk kufizohen dëshmitarët, ku nuk kufizohen dëshmit, ku nuk kufizohen provat, ku nuk ka limit kohor. A mund blejonit flasë, se ka marrë fjallën unë, se ti po flet në emër tim tani. Edhe një herë. Nuk po flas në emër tën, po po flas në emër të komisionit dhe po flas si kryetare. Zoti Arben Ametaj ka siç kemi thënë. Shumica e komisionit është këtej, nga ky krau këtej, dhe ti s'flet dot në emër të komisionit. Ti flet vetëm në emër të tatë. Dhe në emër të paficës komisionit. Flas për garantimin e ligjit, se ju jeni mësuar, ju s'keni vendimet e gjykatës kushtetuese. Zonja kryetare, të lutem. Gjykata kushtetuese thotë fto. A mund ta mbaroj gjithë dëshmitarët dhe ju vetë? Je gjithkohës duke ndryhyr në kërkesën time. Je gjithkohës duke ndryhyr, duke bërë batuta, duke thënë gjëra pa vend dhe pa thelb. Dhe pa thelb. Edhe një herë, kërkesa e bërë nga zoti Beqa nëpërmjet avokatit të tij, dhe duhet ta bësh të dallim, nëse se bën vjen keq po. Je shumë larg të kulturit të funksionuarit të avokatisë. Për fat të keq, edhe je duke ka zgjedhur një nën akuzë që ka edhe të njëjtin avokat me dëshmitarin që e sjell. Nuk më impresionon fare zonja kryetare, nuk më impresionon fare. Pavarësisht se qëllimi juaj nuk është merresh me thelbin e kërkesës, por merresh me individin. Keni zakon që tentonin të intimidoni njerëzit për çdo argumentin. Unë asim të dëgjoj, asim të shënoj. Prandaj dhe mezi presim që filloi pyetjet e dëshmitarëve. Nuk ma shpjegoni dot ligjin. Nuk ma shpjegoni dot ligjin. Po pra, jo. Po pra, vetëm garantim ligji. Nuk është ka për zot deklaratën e tij, ka për bërë deklaratën ta lexoj siç e kanë lexuar gjithë dëshmitarët në të gjitha komisionet parlamentare. Ky është mendimi i shumicës në këtë komision. Zoti Ndreca, ato prezantimet bashkë me avokatin shkoni bëjeni te gjykata, ai nuk është as i pandehur. Ktu nuk është as ne vetëm as prokurori, nuk kemi as gjykat, le të shkojë ti bëjë në prokurori dhe në fjalës, heqja të drejtës për të folur, kjo është shkelja rënd e ligjit dhe kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Ne nuk mund të bëhemi pjesë kësaj shkelje. Ju të dashuruarit mbas kushtetutës së Shqipërisë do bëni mirë që të zbatoni vendimet e gjykatës kushtetuese. Gjykata kushtetuese nuk kufizon thirrjen e dëshmitarëve dhe ju e keni shkelur e para. Nuk kufizon marrjen e provave dhe juve po e shkelni. Atë ai do flasë si çdo procedurë si penale. Si gjykon ai? Ja, jo, si çdo ju. Jo, mor zotri, jo si çdo ai. Si çdo ju. Po jo, mor zotri. Jo. Ah, si çdo ju pakica. Ju ne shumica duam ta dëgjojmë. Ne duam ta dëgjojmë. Shkoni tek Sureli, atje dëgjojmë. Ne duam ta dëgjojmë. Jo, jo, këtu jo. Këtu jo. Si këtu jo, mos e deklarat. Po falë, kush e ti? Ka ardhur për të përgjigjur pyetjeve të mia. Që thua këtu jo. Dhe të gjithë deputetëve këtu. Po ti kush je ti? Kush je ti? Ne jemi shumica. Kush je ti? Ne jemi shumica po pastaj. Ne marrim vendim. Ne vendosim. Nuk, jo se vendos ti pra. Po, vendosim. Nuk ka vendim. Po, po ne vendosim. Nuk ka vendim. Ne vendosim. Ka vendim këtu jo. Zoti Beqaj, do e bëni atë deklaratën, ta lexoni se PowerPoint-u nuk vjen. Çdo ta lësh flasin. PowerPoint u nuk vjen. Do t'i ndërpresë fjalën. Po nëse lexoni deklaratën, vjen. Po ndryshe pa PowerPoint. Do t'i heqësh drejtën e fjalës. Do t'i heqësh drejtën e fjalës. Do t'i apo jo? Do t'i heqësh. Po fjalën do ja përcaktosh ti. Nuk ka PowerPoint këtu. Po fjalën, fjalën do ta bëjë në gjykat. Nuk kemi konferencë. Fjalën e bën vizive. Ashtu për të përgjigjur pyetjeve. Është komision etimor. Deklaratë. Jo, thot duhet bëhet deklaratë.
Deklarat të lexuar. Deklarat, jo prezantim. Deklarat. Deklarat, jo prezantim. Ka mundësi të bëj një pyetje? E kam për procedurë pyetjen. Më fal. Ky është një cënim i të drejtës së dëshmitarit për. Po, po, po. Ata mbarojon, se ti nuk e di çfarë do të them. Ku e ketë përcaktuar ti që dëshmimtari deklaratën? Te kodi procedurës penale, me i lexojeni. Po prit ta mbaroj një herë pastaj. Fol. Pa, mos e s'ju bën der tani, të mbrojë. Po prit ta mbaroj një herë. Po tani s'ju bën der. Ku e ketë? Ku e ketë? Ai u vjezor apo s'u vjezor tani? Ku e ketë përcaktuar që dëshmimtari deklaratën duhet ta lexojë në letër? Përndryshe siç është vepruar, kemi precedent, nuk lejohet. E kuptoni sa rënd jeni? Ku e ketë përcaktuar që deklaratën nuk e lexon në telefon? Apo nuk e lexon aty? Jo. Ju i thoni lexoj deklaratën letër. Le ta bëj tek Edi Rama. Le ta bëj tek Edi Rama. Nuk e lexon dot në letër. Prokurori le ta bëj në gjykatë. Se lexon dot. Nëse do të bëj deklaratë e ka të qartë. E kuptoni apo jo që po cënoni të drejtën e dëshmitarit për të deklaruar. Të drejtën e qindra mijëra pacientëve, po imbronti të drejtën për deklaratë. Po çfarë puna tua? Ti nuk e gjykatë. Ti nuk e gjykatë. Çka? Po ti nuk e gjykatë. Deklaratë e ka qartë. Deklaratë. Jo prezantim. Ta lexoj ku të do. Po ta kishte ligji prezantim, le ta lexoj. Le ta lexoj. Jo. Jo, jo pra, jo, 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 nuk lejohet. Po lëre tash. Nuk dita ju lutem se ju bën der ku të doj. Nuk ju bën der pra, jo. Po ju i thoni lexoj si dua unë. Zoti i Bziu. Po qëllimi objekti i O Edona, qetësohu Edona. Qetësohu Edona. Qetësohu Edona, qetësohu. Qetësohu se ke më në Shkodër, nuk e ke më. Nuk e ke më, se edhe në skaj ka dalë që ka pasur lidhje me banda. Se ke më, shushu që ka ikur, lëre pra, lëre. Edona, ke tjetër drejtus politik. Edona, nuk është e drejt ligjore, jo. Zotim Ziu. Jo pra jo. O ti. O, Klevis. Qa ke më, Klevis? Jo pra jo, jo. Deklaratë, deklaratë, të alazoj. Jo, jo. Ta lexoj në laptop, prezantim nuk do ketë.